në qendrën e zhvillimit ka sot një infrastrukturë të re. Bëhet fjalë për një shërbim i cili ofrohet të gjithë atyre klientëve, por sidomos fëmijëve që kanë nevojë për një trajtim ndryshe për shkak të aftësisë ndryshe. Ky shërbim i ri që lidhet me ndërtimin e një këndi lojërash, por një këndi zhvillimor, sikurse Fredi fakt tha, realizohet nga bashkëpunimi që ne kemi, Bashkia Shkodër ka me Shpresë për Botën. Në fakt është i disa ta ndërhyrje që ne bëjmë, jo vetëm këtu, por edhe në qendrat e tjera të shërbimit ditor apo rezidencial, të cilat administrohen nga Bashkia e Shkodrës. Shumë e rëndësishme është që është veçantë, është ndryshe, i shërben pikrisht asaj çfarë është nevoja e atyre që janë fizioterapistë, të cilat kanë udhëhequr procesin profesional teknik të asaj çfarë është ndërtuar këtu, dhe sidomos është bërë mundur që të një hapësirë e cila në fakt po t'i referohemi asaj çfarë ka qenë më përpara, e mbushur me dhe me mbeturina inerte, nuk ka qenë aksesueshme nga askush, i kthehet institucionit duke shërbyer si një hapësirë rekreacionale, zhvillimore, e dashur, pse jo dhe mikpritëse për të gjithë ata që duan ta vizitojnë dhe të kalojnë edhe një paradite me fëmijët e tyre, sepse janë klientë të kësaj qendre. Duhet falenderoj me zemër Shpresë për Botën, posaçërisht Fredin në fakt, por edhe gjithë donatorët. Është shumë e rëndësishme të gjithë ata që dhurojnë, që bëjnë të mundur që duket e pakt në aspektin monetar, por impakti dhe mënyra se si këto para shpenzohen për të bërë dhe për të dhënë një shërbim, do të ketë ka një implikim shumë të madh kohë pas kohë në atë që është domosdoshme në këtë institucion, por edhe në institucionet e tjera. Shumë janë fëmijë që do të përfitojnë. Dhe kjo është bëhet fjalë për jetë dhe për shërbime dhe për mirësimin e jetëve të fëmijëve tanë. Prandaj impakti është shumë i madh dhe për këtë unë falenderoj me zemër. Kam emocion kur e them, sepse është vërtet ju po të shihni të gjithë njerëzit, ne po të shohim ndryshimin e të gjithë atyre që me të vërtet kanë mundësinë e shërbimit të dedikuar, kanë pasur mundësinë e shërbimit të dedikuar dhe nga vit i vit ndryshojnë të sjellurin, ndryshojnë për rriten, integrohen, është një knejtësi e madhe për mua si kryetare, për mua si qytetare, për mua si nën, mendoj është për të gjithë ata dhe për familjet e tyre. Po, në fakt Fondacioni Shpresë për Botën e saj të marrëveshjes që ka me Bashkinë Shkodër, bën ndërhyrje të vazhdueshme në këto qendra për përmirësimin e jetës së klienteve apo fëmijëve që janë në këto institucione. Në këtë kuadër, mos e na u paraqet një projekt për një kënd lojnash, për edhe një kënd zhvillimor për klientët e qendrës zhvillimit. Ne ju përgjigjemi kësaj thirrje duke pasur parasysh edhe nevojën, por edhe mundësitë që krijohen që t'ju japim një shërbim sa më të mirë klientëve këtu. Për këtë arsye, siç e shihni, është bërë një punë mirë, edhe punë që në fakt do të vazhdoj, një kandojnë është që edhe do të pasurohet me gjana tjera gjatë rrugës, për është një hapi parë pozitiv.